Një bashkëdhetar ka ndruar jetë pas një aksidenti gjatë rrugës për në Kosovë. Ai është aksidentuar 10 km afër pikës kufitare në Merdar. FC Kosova Regensburg përmes një njoftimi ka thënë se mërgjimtari Gjevdet Berisha ishte edhe dashamir i këtij klubi. Telegram ngushëllimi familjes Berisha. Me rastin e vdekjes së Gjevdet Berisha për krahës dhe dashamir i FC Kosova Regensburg në aksidentin rrugës për në vend lindje, me piklim të thellë morëm lajmin për vdekjen e miku ton Gjevdet Berisha, humanisteve primtari shquare i palodhur i çështjes kombëtare, bartës i shumë sukseseve në organizimin e mërgatës. Është kjo një humbje e madhe për familjen, nga se mbetën pa më të dashurin e tyre, humbje e madhe dhe për mërgatën ton, komunën e Obiliqit dhe gjithë Kosovën. Bashkëndjejmë dhembjen dhe ju shprejmë ngushëllimet tona më të sinqerta familjes Berisha, mërgatës ton, miqve dhe të gjithë dashamirëve, thuhet në telegramin e ngushëllimit.